O shoj nishanet. Një nishanë të rriqë, mua më ka dalë që doktori isha thotë fatmirësisht është. Po, për fatmirë është nishanë i rregullt, me gjitha të, kjo nuk do të thotë që ne nuk do bëjmë kontrole më. Pa. Ne do t'i kontrolojmë nishanit regullisht, çdo 6 muaj, okay. Sepse nishanit të reja gjatë jetës të dalin, dhe me pa tjetër duhet që t'i kemi të dokumentuara çdo ndryshim të nishanëve ekzistuese dhe çdo nishan të ri. Dhe nëse ka në një rrezik, ne mund të heqim kokturën. Patjetër, okay. patjetër. Ekzistojnë dy mënyra heqje, nishanit që janë pak të çrregullt me melanocitik dhe që ne kemi dyshimin që mund të jenë kancer lëkure, të hiqen gjithmonë me kirurgji dhe materiali çohet për biopsi, kurse disa nishane të tjera mund të hiqen për arsye estetike ose funksionale në rastet kur ka vërtet tek rroba, tek flokët dhe traumatizohen dhe hiqen shumë kollaj me lazerin hibrid ALMA, SO2 dhe gjatësi vale 570 nanometër. Çe kemi këtu? E kemi këtu patjetër dhe nuk kanë as shenjë, rikuperimi është shumë i shpejtë. Okej, okay. Super. Hey guys, jam te Clinic Saint Medical Center, te qendra mjekësore e cila ofron shërbimet më të mira për gjithë ju dhe sot do të të prezantoja së bashku me doktoren Dorine, fotofinderin e famshëm i cili ekzaminon dhe arrin të gjej gjithçka të dëmshme në lëkurën tonë. Apo jo, e thash mirë doktore Isha? Shumë sa. Nishanet? Nishanet, sëmundjet të ndryshme të lëkurës, jo vetëm në diagnostikimin e saktë, por edhe në ndjekjen e ecurisë së mjekimit dhe për më tepër edhe patologji të ndryshme të skalpit dhe të flokëve, që dhe kjo është një pjesë e rëndësishme e pamjes sonë të jashtme, bukurisë sonë. Do me thëtë, unë për shumë që kam vazhdimisht problem me flokët, mund të vendosemi këtu dhe të shikojmë se çfarë mungon. Cilat janë? Ekzaminojmë në detaje foligulin e flokut, sa i shëndet që më është, diametrin, dhe pastaj në këtë mënyrë përcaktojmë dhe trajtimin e dukur dhe ndjekim rezultatet. Dhe e kemi çdo gjë të dokumentuar. E njëjta gjë për lëkurën e fytyrës dhe për nishanet, që është shumë e